Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani emëroi sot kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama në detyrën e kryeministrit dhe ngarkoi të formojë qeverinë e re. Parlamenti zgjodhi kryetar zotin Ilir Meta, ndërsa pritet që së shpejti zoti Rama të paraqesë programin qeverisës në parlament. Opozita ka kërkuar kohë të njihet me këtë program. Për më tepër hollësi të ndjekim korrespondentin ton në Tiranë, Ilirian Agolli. Institucionet e reja të shtetit shqiptar të dalë nga zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit po konstituohen me shpejtësi në Tiranë. Pas dy muaj nga shpallja e fituesve në zgjedhje, presidenca dhe parlamenti po mbyllin brenda dy ditësh të gjitha procedurat e emërimit të drejtuesve të rinj në institucionet e larta shtetërore. Presidenti i Republikës Bujar Nishani dekretoi sot kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama si kryeministër dhe e ngarkoi me formimin e qeverisë së re me ministra nga koalicioni fitues i zgjedhjeve Aleanca për Shqipërinë Evropiane. Ashtu si edhe ishte angazhuar publikisht, presidenti Nishani po i kryen shpejt emërimet dhe shqyrtimin e dekreteve. Emërimin e zotit Rama i e bëri sot para dite, ndërsa vetëm ditën e mbrëmje mori propozimin e partive të koalicionit me njërë pas mbledhjes themeluese të parlamentit të ri. Ndërsa sot bëhet e ditur se ai ka marrë dhe emrat e propozuar për ministra nga kryeministri i ri. Me njërë pas emërimit të kryeministrit nga presidenti, deputetët e rinj bën betimin si pas kushtetutës. Ata me 91 nga 137 vota zgjodhën kryetar parlamenti Ilir Metën, kryetarin e LSI-së, partisë së dytë të koalicionit qeveritar. A i mori më shumë vota nga sa ka shumica, pra edhe 8 vota nga koalicioni opozitar, nërsa politikanë të partive të vogla rreth PD-s deklaruan se votuan kundër kandidaturës së ti, duke lëndë kuptohet se ato vota mund të kishin rjedhur nga demokratët. Duat ju siguroj se duke marrë votën tuaj dhe besimin tuaj, si kryetari kuvendit, jam këtu, një nga ju, që të siguroj zbatimin rigoros të regulores së kuvendit, të siguroj të drejtat e çdo deputeti në përgjithësi, dhe respektimin e angazhimit konstruktiv të opozitës, frymën e tolerancës dhe të konsensusit. Por vetëm pak minuta më pas, opozita demokrate vuri në pikpyetje transparencën e shumicës së re. Kryetari i parlamentit dhe kryetarët e grupeve parlamentare nuk kanë dakord nëse kryeministri Rama mund ta paraqesë programin e qeverisë së tij në seancën e nesërme. Partia Demokratike kërkoi kohë që të njihej me programin e qeverisës, duke e vlerësuar si një dokument shumë të rëndësishëm i cili duhet studiuar me kujdes në mënyrë që të merrte pjesë në diskutimin e tij konstruktiv në parlament. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha pas mbledhjes së grupit parlamentar se socialistët rikthyen metodat e tyre të vjetra të punës, duke shkelur të drejtat e opozitës vetëm pak minuta pasi premtuan publikisht nga tribuna e parlamentit se do t'i respektonin ato. I bëj thirrje kryetarit të ri të kuvendit. Ti qëndroj besnik fjalëve që sapo tha. Fjalë që akoma nuk e kanë lënë eterin e aulës kuvendit. Dhe të rivendos nëse jo një standard të ri, të përmirësuar, si kundë premtoj, të paktin standardin e zbatuar deri tani, duke i dhënë kohën e nevojshme parlamentit dhe opozitës për të njohur me programin dhe për të përgatitur një debat dinjitos dhe transparent mbi programin e paraqitur. Mos pajtimi me kalendarin e seancës së nesërme parlamentare dhe disa vota që kaluan nga opozita demokrate pro kryetarit socialist parlamentit ishin dy surprizat e pare të sesionit të ri parlamentar, i cili pritet të ketë edhe plot surprizat e tjera. Nisur nga angazhimet e opozitës se do të votoj pro ligjeve për integrimin dhe zhvillimin e vendit dhe se do të vëzhgoj me kujdes për mbushjen e premtimeve të qeverisë së majtë. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.